Miqtë Radio Televizionit Shqiptar, përshëndetje dhe mirë se vini në takimin ton të përditshëm në zona 30. Lojtarët e kombëtares shqiptare të futbollit po kalojnë një moment mjaft të mirë. Dita e djeshme ka qenë mbushur me gola. Nedim Bajrami ka shënuar barazimin e përkohshëm për Sassuolon në atë fitore në transfert përballë Interit, ndërsa ka shkëlqyer edhe një tjetër djalosh i ri, 20-vjeçari Christian Shpendi, i cili ka realizuar 2 gola në fitoren e Cezenës përballë Spalit me rezultatin 3-0. Gjithashtu vllajti Steven Shpendi është vizuar për 72 minuta në fitoren e Empolit përballë Salernitanës, por nuk ka arritur të realizojë gol. Sot emisioni do të fokusohet tek futbollistët kuqezi. Do të kemi rikthim në të kaluarën, por edhe do të flasim për një cikël dokumentarësh që do të startojë në ekranin e Radio Televizionit Shqiptar me fokus futbollistët aktual të kombëtares shqiptare të futbollit. Do ta nisim me një ish futbollist të kombëtares shqiptare të futbollit. Ai është aktivizuar tek skuadra e Teut në kampionatin shqiptar, tek Partizani, tek skuadra e Besës, më pas luajti në Gjermani me FSV Frankfurtin dhe skuadrën e Karlsruhes. Ka luajtur dhe me kombëtaren shqiptare të futbollit, kam kënaqësinë, kemi në studio në lidhje Skype nga Gjermania, Edmond Kaplanin, i sulmuesi i kombëtares shqiptare të futbollit. Edmond, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, mirëmbrëma. Edmond, dua ta nis me një pyetje koncize. Si e shpjegoni këtë sukses të lojtarëve kuqezi në këto momente? Sepse ka një shkëlqim, pothuajse të gjithë anëmban kampionateve europiane. Me të thënë të drejtën, është e lehtë tash të analizosh ekipin tonë kombëtar. Por unë kam thënë dhe në mediat më parë, para një viti, një viti gjys, që ne kemi cilësi. Lojtarët janë akoma të ri. Edhe kisha shumë shpresa që këto kualifikuese do ishin shumë frytëdhënëse për ne. Edhe kjo në bazë të lojtarëve, në bazë të bazës që ekipi kombëtar ka, duke ndërthurur me eksperiencë, lojtarë me eksperiencë, por edhe lojtarë të ri që janë që po paraqiten shumë mirë në kampionatet europiane. Kështu që unë me të thënë drejtën jam, domethënë jam rezultuar, domethënë që unë kam qenë me anën e pozitivitetit që do ketë sukses ekipi jonë kombëtar. Që të rrafim Polonin nuk e kisha menduar, por prap unë jam i asaj që ekipi e ka merituar vendin momentar që është. Kështu që unë jam shumë i bindur që dhe me neshjet e mbetura do kemi e curi të mirë me ekipin tonë kombëtar. Edmond, kanë zhvilluar ndeshje djem të kuqezi, ndeshje të cilat as vetë nuk i kishim menduar, siç e the edhe vetë, nuk i kishim menduar që mund të mposhnim Polonin me rezultatin 2-0. Ka disa element kryesor kombëtaria shqiptare e futbollit tek e cila është bazuar Silvinho, apo thjesht ka grumbulluar djem të ri, djem të cilët i ka studiuar vetë dhe i ka besuar pak boshtin veteranëve? Me të thënë të drejtën, unë kam thënë më parë që momenti që ka Silvinho, e kam parë, domethënë nuk e njoh personalisht, vetëm kam parë, domethënë duke parë dhe në mediat shqiptare, domethënë mënyra e servitës që bënë, mënyrën që ai është domethënë trajner modern, trajner i kohës, që është gjithkohë lojtar, gjithkohë si motivon, kështu që unë mendoj që puna që ka bërë stafi, duke stafi i kombëtares me lojtarë, domethënë është një punë shumë e madhe dhe unë për mendimin tim domethënë është një kompliment i madh për të dhënë, edhe për normalisht edhe për stafin, por edhe për lojtarët. Kështu që është një punë që është bërë nga të dy anët shumë pozitive. Mos ndoshta janë mërzitur dhe lojtarët me Edi Rejan, sepse le të themi boshti nuk është se ka ndryshuar shumë, ëh? Po, me të thënë të drejtën është e vështirë për mua sepse nuk është se kam qenë i brendshëm, domethënë dhe me trajnerin e Direja apo jemi trajnerin Silvinho, me aq sa shoh, domethënë që lojtarët domethënë japin maksimumin në fush, vrapojnë pafundësisht, duke ku them vrapojnë pafundësisht, domethënë vrapojnë si në sulm ashtu dhe në mbrojtje, domethënë ekipi është shumë i ngjeshur, shumë kompakt. Edhe më pëlqen mënyra e lojës, më ka pëlqyer që në fillim sepse është ajo pyetja që pse nuk luaj me krahët, pse nuk bëj me krahët, por mënyra e lojës Silvinho nuk është e atill me krahët, është lojë tjetër. Dhe kjo është ajo që mua më pëlqen. Me të drejtën, lojtarët që luajnë në pozicion janë pozicionet e duhura. Edmond, kush është ndoshta reparti që funksionon më së miri në kombëtarën shqiptare të futbollit që të ka bërë dhe ty përshtypje? Në këto ndeshje që kemi zhvilluar me Çekin, me Moldavin, me Ishtë Faroe dhe me Polonin.
nuk mund të veçantojnë as më të jam një veçanti, do të thonë ndonjë një reparti sepse të gjithë repartit kanë funksionuar perfekt. Për syrin tim të pakën, kuptonë, nuk i kemi lënë shumë hapësirë kundërshtarit, domethënë që të ketë shumë raste, po ashtu kemi pasur edhe rastet tona. Por duke veçantuar domethënë letrat e krahut, për shembull si Hasani që po bën një super gol mas super goli, kuptonë, kjo që ka qenë decisive për ekipin ton kombëtar, me ato golet që ka dhënë. Po unë nuk mund të veçantoj asnjë dhe se të gjitha repartet po bëjnë punën e tyre më të mirë, kështu që nuk mund të veçantoj një, po punojnë si një ekip, si një trup i lidhur dhe kjo është ajo që po na jep domethënë shumë adrenalin si neve, ne un jam tifoz, kuptonë? Po po na afron, po na bën si ultras, kupton ky ekip kombëtar. Meqë the jam tifoz, ti je shek kombëtaren nga Gjermania apo nuk i druhesh për të ardhur dhe për të ndjekur skuadrën e kombëtarëve të Shqipërisë në stadium? Me jo, u sindruam fare, un kam me dëshirë të madhe, po s'kam pas mundësi me Poloni, për shembë, kisha në plan para 3-4 muajsh, po nuk kisha mundësi domethënë me ardh. Kështu që me check-in do mundohem që të jem aty. Ky është plani. Mu them më mirë mos hajde sepse nuk ka bileta. e kam gjuar me thënë drejt për punën e biletave, kupton? Prandaj edhe Federata Shqiptare e Futbollit ta kishin bërë stadiumin pak më të madh, pak në për këto lloj ndeshje, kupton? Edmund, kush është lideri i kësaj skuadre me atë që ti ke parë? Ashi lider. Lider është, domethënë lideri është i lindur, kupton? Po të shohësh më lider ka, sepse po të shohësh Jim City, domethënë që ka gjithë këto vite që luan në nivele të larta me në Serie A, kupton? Dhe ka një prezencë të mahnitshme në fushë, kupton? Ke Jim City, mund të kemi edhe Etrit Berisha që u bë vite që është aty, kupton? Edhe Elsejt Hysaj mund ta bëj lider, ndoshta është i lidur i heshtur, po është edhe ai lider në fushë, kupton? Çikalleshi po ashtu që bo vite në kombëtar, kupton? Domethënë që është ku domethënë thjesht edhe kundërshtat ku shohin një lojtar të tillë, domethënë që ka prezant, kanë domethënë ato respektin e tyre për një lojtar si të tillë. Domethënë që liderat janë, kupton? Edhe lojtarët e ri po bëjnë shumë punë të mirë, domethënë që për mua janë të gjithë lidera. Edhe Bajrami për shembull, me luan me një besim të jashtëzakonshëm, kupton? Pasa ne nuk do më atë letajnë e kraut majtë, që për mua i mita, i do më dhënë që neshën e pa që ka luetur, a i do më dhënë më ka dhënë një entuziasin për këtë ekip kombëtar, sepse mënyrë e lojës që bënë a i, më jep a i fakt knasi të shovë do më dhënë në fuj, sepse është, më sarëmë, se është një djali ri, kuptonë, edhe luar me një serbest të atilë që mendojnë tifozët, do më dhënë që a i ka 10 vjetë që luë në Champions League. Me këtë besim luan ai futboll. A mendon se është brezi më i mirë i të gjithë kohërave për kombëtarën shqiptare të futbollit? Është e vështirë të them sepse na bëni krahasim me kohën kur ti ke luajtur. Ti ke luajtur nga viti 2004 deri në 2014, mos gaboj, duke realizuar 6 gole për kombëtaren. Po, me të thënë të drejtën, është çik pyetje me spes kjo, kupton? Sepse të gjitha gjeneratat, edhe gjeneratat që kam kaluar unë, mos harrojmë, ka qenë Ilir Tarë, ka qenë Erjon Bogdani, ka qenë Alban Bushi, ka qenë Altin Haxhi, ka qenë Arjan Bëllaj, ka qenë Ervin Fakaj, ka qenë Geri Qipi, Strakosha, Legend, kupton, dhe më dhënë që ka pas kualitet, gjithmonë ekipi onë kumëtarë. Një brez fantastik që nuk do arrojët asë njerë për kumëtarën shqiptarë. Altin Spirin, Altin Lallen, Lorik Canën, janë shumë emra, dhe më dhënë që kam kaluat, dhe më dhënë, brezë, dhe më dhënë që me vërtit që kanë qenë letar, jo vetë me kualitet, po dhe me personalitet madhë, kupton, që është e vështirë të them sepse të gjithë ata që po luajnë kampionat, domethënë në kombëtarë shqiptarë të futbollit tash janë shumica janë domethënë janë rritur në Europë, janë rritur me frym tjetër europianizmi. Kupton, kjo që është e vështirë domethënë, po mendoj që edhe brezat që kam kaluar më parë, kam qenë unë, ka qenë breza shumë të mirë. Nuk kemi pas atë suksesin që po jep e skuadra e jonë kombëtare tash këto vitet e fundit, po sidomos lojtarët kanë qenë me shumë cualitet dhe me shumë personalitet. Edmond, më thuaj një lojtar që të ka bërë më shumë përshtypje. Ndoshta mund të jetë nga djemtë e rinj, cilët janë thirrur blishtazin kombëtare, apo ndoshta mund të jetë një veteran. Me çika lëshin. Ke një lojtar që ti e ke pikasur dhe ky të ka surprizuar? Si ta thash, surpriza ime më e madhe është Mbrojtësi Majt, Mitaj. Me të thënë drejtën, surprizë pozitive, më kuptonë, se me ndova, nesha parë, oke, nesha dytë, po ashu. Dhe më thënë, a i lume një serbes që mua më përqen një zakonisht, sepse litarët e ri e kanë të vështirë, dhe më thënë, që dhe më thënë, ku lua me një stadium e 30.000 vend, që është një ndeshë, dhe më thënë, shumë decisive, dhe a i lume një personalitet, mua kjo më përqen shumë të litarët e ri, sepse litarët, dhe më thënë, do të lunë, ku kje në fushë, kënë personalitetin e natyre, dhe unë e shofte Mita që a i luan me personalitet. Duket sikur
Letarve kuqezi i kanë gjitur topik e këmba dhe përshënojnë vetëm me Eurogola gjatë këtyre eliminatoreve. Kanë bërë gola mjaft bukur, Asani, Bajrami, Kristian Aslani, gola të cilat kanë qenë në top të klasifikimeve të UEFA-s. Sa kemi shanse reale, momentalisht që flasim për të kualifikuar në European? Si të duket, është pothuajse kryer? Jo, me të thënë drejtën, sinqerisht, po them, do të thënë që le ta marrë kombëtarja euforinë e duhur. E them, do të thënë e duhur. Euforinë e duhur au dhe me neshin e Çekisë. Sepse ajo euforia, do të thënë që kemi në skuadër, na duhet dhe në ndeshje. Mos jetë euforia e tepruar. Kjo është çik ajo, do të thënë që mos jemi të euforuar. Dhe ne, si dhe si media, dhe ne si persona tifozë, do të thënë, ta mbështesim kombëtarin sa të kemi mundësi, sepse ato ka nevojë tash edhe për median, edhe për publikun, të jemi të mëdhen pozitiv në situatën që janë ato. Por unë e shoh që ne jemi në rrugën e dur. Ku them në rrugën e dur, se e shoh ekipi shumë kompakt dhe shumë të, si them, shumë të ingarnuar që janë gati për të pasur suksesin e arshëm që ne të kualifikojmë për Gjermani. Unë e shoh me shumë përqindje që jemi në rrugën e dur. Mendoj edhe një pyetje të fundit, ndoshta personale për jetën tuaj. Duket sikur je shkëputur pak nga kampionati shqiptar, nga kombëtaria shqiptare e futbollit dhe po ndjek më shumë moshat e skuadrës Karlsruhes dhe Frankfurtit në Gjermani. Kemi parë nga postimet e tua në Instagram. Por kemi vërejtur diçka që letarët kuqezi nuk po i shohim më në kampionatin gjerman të futbollit, por më së shumti në Itali. Çfarë po ndodh në Gjermani? Nuk mund ta shpjegoj dot, sepse edhe këtu domethënë ka letar që janë me nënshtrisë shqiptare, siç është ai Berisha që luan në Hoffenheim, që ai ka luajtur me Mërgin Berisha. Domethënë ka Mërgin Berisha, po m'fal. Edhe ka letar dhe Gjasula që është një lider për mendimin tim në skuadrën e Darmstadtit, në. Edhe domethënë që po si të thash, është nuk e di, është punë mbreza, e kupton se po ti shoh është Egypt City, edhe Hysaj, domethënë janë rritur në Itali, kupton? Kush është tjetër, Ismaili më duket, kupton që janë shumë lojtarë që luajnë në Itali. Kurse në Gjermani me të drejtën është çik, me të drejtën shtepsi, mund ta themi kështu, për momentin, çdo gjeneratë është e ndryshme, kupton? Për momentin fiton dhe Italia ndaj Gjermanisë. Po, mund të them edhe këtë, mund të them edhe këtë, po. Edmund Kaplani, falenderoj shumë që ishe në studion e Zona 30 dhe ndam një bisedë mjaft këndshme mbi kombëtarën shqiptare të futbollit. Faleminderit juve, kalofshi mirë.